e bun. Prin detătuire, dhe kjo falemderi marie për mes respekti që i e bun prindive të tyre, për dhe syje besimtari bën doa për prindive të tyre, dhe thot u akhtet le huma gjina hu, u thot u kurro bi rahamu huma kema rabba jani sa viro, o zot, më shiroj frit prindive mi, lëshoj rahmet bita, qysh më kam qiru ata, sa kom qenë, pra, une i vogull. Andaj, lezoj e ditë në surën Isra, pasaj lezoj e ditë në surën Ahqaf, pas më dëshmet, u tregojnë hjekët e nanës, hjekët e babas, pra që mos më uvanu, mos më ustërgjat, kush ka ko i kthejnë këtë hedeve të shpia. Gjithashtu, Allahu Azogjel, për cilësive gjenetlive është edhe cilësi që i ka cikë Allahu Subhanahu Teala në surën Furqan, se ata njerës, jo njerës tjeshtë, jo njerës që nuk mire me ignoranta, jo njerës që falen, jo njerës që bojnë doa, Allah me mbrojt nga gjehnemi, jo njerës që shpenzoj, jo në mes ata në shpenzim, jo njerës të cilët nuk lusin asken pas Allah të zogjel, nuk mbysin asken, nuk bojnë zina, jo njerës që pendohen fort të Zotit të Levala, jo njerës që nuk dëshmojnë, do të rrejshëm, jo njerës që ndikohen nga fjallë të Allah të zogjel, jo njerës që e lusin Allah në vazhdimisht, me i dhonë gratë dëvashme, pasar të hajrit, njerëz që e dusin Allah mi bo gjithmonë, pejës, devoqëm, dhe për ta njerëz Allah u tha, u lehe ki ju zëmë në gufate, bima sabëllu, o ju lekkamu në fija të hijet, o selama, khalidi në fija, hasunet mustekarë, o mukama, këtu njerëzve, thotë Allahu azze u gjelë, i kemi përgatit, pra, këtyre njerëzve, shkallë të lartë në gjenet, përshkak se, kam bu sabër dhe durim, dhe se kam pasu të cilësi, dhe du të përshëndesin me lejket me selam, aty do të jenë përgjithmonë dhe sa të vendbanimi është i mirë është xheneti. Thotë Imam thot Kurtubi rahimullahu në tafsirin e tij, Allahu xhelle wala rabb te tij përshkruan me 11 veçori, që janë atribute pra të tilla, që i se kemë ardhur modestia, butësia, falë namazet natën, frika, shmangia nga shpenzimet e tepërta, ika nga shirku, politeizmi, ndershmëria nga zinaja, largimi nga vrasja, pendimi, largimi nga gënjeshtra, pranimi i këshillës, dhe madhrimi i Allahut Azza wa Jalla se cilat cilat i ka thënë Allahu se do të jenë në xhenete në dhomat e veçanta. Gjithashtu prej cilësive gjenetlive që i ka thënë Allahu në Kur'an janë ato në surën Mu'minun që imani është prej tyre i pari, falë namazet me për ulje, largimi nga gjërat e kota, dhënia e zakatit, rujtja e gjymtyrëve nga harami. Gjithashtu prej cilësive është matja premtimit, qurja në vend e amanetit, rruqja e namazit, dhe Allahu tha, ula e ke humul warithun, e ledhina i rrithun, e lëfil dhe musë humë finje kharidun, këtë janë të shikun tartë, që të shikun gjenetit matë lartë, Allahu të zaujel, gjenetit firdaus, dhe atë të gjithënërojnë për gjithmonë. A pe kamëse më ka thonë, kur të lypë një Allahu, të lypë një shumë, kërkonë një Allahu në gjenetit firdaus, e është më i lartë. Gjithashtu, prej cilësive, besimtarëve të vërtetë është që ata kur ta kuptojnë Islamin, jetojnë me Islam edhe vdesin me iman dhe besim. Për ta sy Allahu thotë: "Ya ayyuhalladhina uttaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." O ju që jeni besuar në Allahu, tutuni Allahu me një frikë që më jeton Allahu më jeton atij. Edhe mos dish ndryshe por duke qenë musliman. Cilësia e banorëve të jetës e parafundit që ka dha shumë të tjera po do të mjaftohemi me këto është ata vazhdimisht janë për ulur ndaj Zotit Xhelevala. Inna alladhina amanu salatu wa aqbadu ila rabbihim ulaika ashabul jannati fi khalidun. Ata që besojnë Allahun dhe bën punë të mira dhe për ulen ndaj Allahut ose xhel, ata janë banorë të xhenetit ku do të qëndrojnë për gjithmonë. Sure Hud ajeti 23. Gjithashtu thot për namazdit Allahu wa inna lakabiratun illa lil khashiin. Namazi është i rron për të kryer edhe i natës, edhe pesku namaz, por ata që janë të për ulur ndaj Allahut, ky namaz dhe kjo falë namazet nuk është e rëmë përkondra zi ata e bëjnë me dashuri dhe me zelë të madhë. Edhe cilësia e banorëve gjenetit e fundit që ne kemi përzjedhe të flasëm dhe tyro është se shumica e banorëve gjenetit të tjenë fukara njerëzit e varfur. Për të syja tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me hadithin e Buhariut dhe Muslimit dhe me këta popon mbyllmi tha i dërguar Allahut me paraqit gjenetit dhe pa është se shumica e banorëve që ishin tonë gjenet janë fukarat dhe mu shfaq gjehnemi dhe bash që shumica banorëve të gjehnemit ishin ndra Allah në ruajt. E lusim Zotin që të sërrisemi me këtë cilësi të gjenetit, që cilësi të gjenetlive dhe gjithë sejnë e këtëm një gjirata o munduam të cekim
25 cite banorëve të gjenetit, Allahu na bofë të tyre, ajde në smiru, alhamdulillahi, rabbil alamin.